trajneri Abdullah Ibragovic ka vendosur një rreshtim 4-4-2, por në versionin Diamond, Dukelçani ka vendosur rreshtimin 4-3-3 në Ports Makiçi, mbrojtja me Morinën, Labidar Adrovcin, Planën dhe Shalën, me sfusha përbët nga Djar Prokshi, Bearna Altjen, kryesori Gens Nuza, me ansoret Edmond Zeqiri, Visar Kelmendi, Parda Jetin, ndërsa në dhomën varë, kësa jep sinjalizimin, Rando Karabesi, Arkimit i thelsi, largon atje Florence Makiçi. Njerë tjetër po e shohem. Shanit, fauli shkaktuar, apo jo, jep gjyqtari për parësi. E ndrit Krasniqi tani. E ngoditja time të majtën Krasniqi, mundësia e parë për Prishtinën në minutën e 10. Fati saktësi. Gjuvajtja e numrit 10. Ja, tani ka bojnë brodja Feronikli, një topi mi për Oto Gjon, por intervenon Florian Smakiçi. Oto Gjon, një pasim maestral nga Leo Trim Kryeziu. Modi mirë lirot presionit. Pasimi për Leonid Abazin, vjen Arkimi. Shojmë të lovi, e ndrit Krasniqi, vjen goditja e ti jashtë portës. Krasniqi sërish protagonist. E pa Adrinor Morina me atë devijim topi. Krasniqi kërkon opcione të lira. E gjenë afer me dorim motin këto kombinimet mira. Ndrit Krasniqi, Arkimi Zhagas dhe Oto Gjona do të përfitoj. Qfar mundësi e shpër dorën Prishtina. Skuadra krye qytetase. Heroj, lapidar, Ladrovci. Një dy kombinimet. Teksa në Arkimin Zhagazi, fillimisht devijoj Loren Shal. Në gjërim të përsëritur, Gens Nuza ka zvirdhur njërin nga antarët e Feroniklit. Teksa këto Leonid Abazi vjen goditja pret Florian Smakiçi. Pritje edhe një herë tjetër kjo Arkim nga e majta. Ata gjon me kokë. Teksa këto nga fërsia. Tani vjen Arkimi. Dobët. Teksa, gjyqtari Gens Nuza jep fund pjesës parë, 0-0. Njerë Ardi Çorri. Gabimi këthimi topit mbrapa, Leo Trim Kryeziu provon, do të shojnë këtë mundësi të parë. Nuk shkon pasimit e koto të gjënë. Ymë brenda zonës rëpsis, Djar Prokshi. Vazhdojnë Prokshi, goditja e ti. Mici avanson për para. Vertikalizimi gjatë në kraun e djathë, po e shojnë Besnik Krasniqi, vjen goditja e ti. Mici për Krasniqin. Gjuajtja e ti qunë, Maliqin. Mundo gjej apsira, bëng të më, Maliqi. Super gjuajtje nga Bear Maliqi, pret portjeri, Betim Alimi. Ja mundësia, Bear Maliqi me këtë goditje potente me djathën. Ndrit Krasniqi, pashtu kroson, Oto Gjon me kokë, pret portjeri Florian Smakiçi, qëfar mundësie për Prishtinën. Nuza ka për të këshiluar edhe për një tjetër rast. Avancon për para numri 23, vjen Arkimi i ti. Dhe qëfar goli ka realizuar Leonid Abazi. Po shkonte si loj Arkimi, por përfundoj në rjet. 1-0 Prishtina në minutën e 60 ndeshës. Edhe një herë tjetër ky moment. Pozicionimi gabuar nga Florian Smakiçi. Bën që ky Arkim të konvertohet në gol. Gautier Mankenda. Për balti është Loren Shala, Mankenda, brenda zonës rëpsis, Mankenda, lëvizje e mirë nga e djata, Mankenda! Këj dhe jo të godas, shënë njerë kjo lëvizje ti nga pjesa e brëndsh me anës djath, mirë nga mendurimoti, Arkimi ti krejtësish në kraun e majt, nuk arrin të ndalë mirë ato Besnik Krasniqi, por drejnë gashi. Për krye qytetasit, vazhdojnë për para Prishtina, ndrit Krasniqi. Milirot, vjen Arkimi i ti në shtyllën dytë, Bljar Toljaj! 2-0 Prishtina. Minuta e 88 ndeshjes. Arrin të realizoj Bljart Toljaj. Sigur se në ndeshën e parë, edhe tani është gol shënus numri 21. Gol. Këtu ishte momenti. Arkimi nga Lorik Bushnjaku për Bljart Toljajn. I cili realizon golin e dytë sezonal për Prishtinën dhe të dy golat ndaj Feroniklit. Pozicionimi mirë, nuk pati asë këmbrapa. Jep fund Gens Nuza këti balavashimi, Prishtina arrit marë fitorën e parë në ndrejtimin e trajnerit Bosnjak Abdullah Ibrakovic, duke fituar pasër 2-0 ndaj vendit fundit skuadrës nga drenasi Feronikli. Ka fillimisht me golin në minutën e 60 nga Leonid Abazi, pastaj u dyfishua rezultati në minutën e 88 nga Vlear Tolaj.